Vllaznia luan këtë të diel finalen e play-outit përballë Beslidhjes së Lezhës në Loro Boriçi. Kuqeblute kanë detyrim fitoren për të siguruar qëndrimin në superiore. Në kampin Shkodran po mendojnë që tani për sezonin tjetër dhe për ndryshimet që pritet të ndërmarrin. Donatori kryesor i Shkodranëve, Alban Xhaferi, në një intervistë për Vision Plus tregon se synimi i vetëm është rikthimi i Vllaznisë në elitën e futbollit shqiptar. Çdo klub ka specifikën e vet. Çdo klub ka atë modalitetin e vet që ka gjetë zgjidhjet. Prezenca jeme këtu do të jetë një suport shumë i madh për ekipin për të arritur gjithmonë ato objektiva që ne dojmë me arrit. Mes të tjerash, Xhaferi sjaron dhe detaje nga marrveshja me Bashkinë Shkodër, ku është marrë mirë kuptimi i të dyja palëve. Ne kemi bëj marrveshje partneritetit me Bashkinë Shkodërs, bashkëpunimi, sponsorizimit, e cilat ka të bëjnë me suportin që do të lidhet me anën teknike, me anën organizative, strategjive, me anën financiare gjithashtu, që ne kemi bashku forcat për të qullë Vllazninë në nivellet më të larta. Vllaznia e mbylli kampionatin me 46 pikë në vendin e 8, 5 më pak se bylisi i vendit të 7.